Përpjekjet e kundërshtarëve të SBA-s për të krijuar përçarje mes amerikanëve dhe për të mbjell mosbesim në rritje tek zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit në Shtetet e Bashkuara kanë filluar të intensifikohen, sipas zyrtarëve të lartë të zbulimit amerikan, të cilët paralajmërojnë se disa vende duket se po rrisin masat për të nxitur dhunë të lidhur me zgjedhjet. Vlerësimi i fundit i bërë publik të martën nga zyra e drejtorit zbulimit kombëtar vjen vetëm 2 javë përpara se votuesit amerikan të shkojnë në qendrat e votimit për të zgjedhur një president të ri dhe për të votuar për një sër garash dhe nismash mbarkombëtare dhe lokale. Aktorët e huaj, veçanërisht Rusia, Irani dhe Kina, mbeten të vendosur të nxisin përçarje mes amerikanëve dhe për të minuar besimin amerikanëve në sistemin demokratik të SBA-s, në përputhje me atë që ata perceptojnë se është në interesin e tyre, thuhet në vlerësim. Por vlerësimi paralajmëron se agjencitë e zbulimit amerikan janë gjithnjë më shumë të sigurta se Rusia po fillon të angazhohet në planin që synon nxitjen e dhunës, po ashtu vlerësohet se edhe Irani mund të përpiqet të nxisë dhunë. Me shqetësim të veçantë po shihet ai që duket të jetë një fokus në rritje tek orët, ditët dhe javët pas mbylljes së votimit, kur zyrtarët e zgjedhjeve shtetërore dhe lokale fillojnë të numërojnë dhe të certifikojnë rezultatet. Kundërshtarët e Shteteve të Bashkuara ndoshta me shpejtësi do të krijojnë narrativa të rreme ose do të përforcojnë përmbajtje, që ata mendojnë se do të krijojë konfuzion rreth zgjedhjeve, siç është postimi i pretendimeve për parregullsi zgjedhore, tha një zyrtar i zbulimit amerikan, duke informuar gazetarët në kushtet e anonimitetit për të diskutuar vlerësimin me detaje shtesë. Zyrtari tha se Rusia, Irani dhe Kina mund të perceptojnë një dritare mundësie për të nxitur dezinformim ose për të nxitur ose amplifikuar protestat dhe kërcënimet, duke filluar nga momenti mbylljes e qendrave të votimit e deri më 6 janar, kur rezultatet e zgjedhjeve të certifikohen nga një seancë përbashkët e Kongresit.